Paulin Lacaj lindi në Shkodër në vitin 1914 në një familje të vjetër bujare shkodrane. Në vitin 1921 hyn në Kolegjin Savarian, shkollë kjo e njohur jo vetëm në Shkodër, por në mbar vendin, e pse jo edhe në botën e jashtme për traditat e mira të mësimeve të gjuhëve klasike dhe shkencave natyrore, por edhe e njohur për aktivitetet teatrale dhe sportive. Është pikërisht kjo shkollë e jezuitëve ajo që do të nxjerrte për herë të parë në skenë Paulinin në moshën 15 vjeçare. Në shkurt të vitit 1929 luhet komedia Bylbyli e Paulini luan në rolin e Selimit. Siç lexojmë edhe nga shënimet e tij të atij viti, komedia pati sukses, por veçanërisht u pëlqye nga spektatori loja aktorit të vogël Paulinit në rolin e Selimit. Pastaj pasuan dramat e tjera, Themistokli, Trimi nga mjues edhe Konti i Retinës në vitin 1932, por sukses të madh pati sidomos tek drama Lundërtari i Mordës në vitin 1933, ku luan rolin e një vajze. Loja dhe makiazhi ishin aq mjeshtërore sa spektatori e pati të vështirë ta dallonte se kush e luan vërtet këtë rol. Duhet patur parasysh që deri në vitin 1938, akoma në skenë nuk ishin dukur aktorët femra. Viti 1933 është i pasur me drama, a i merë pjesë edhe në dy drama të tjera, Hams Kazazi dhe Mustafa Pasha, por ndërpritet aktiviteti përkohësisht për shkak të kryerjes së shërbimit ushtarak në vitin 1934. Menjëherë pas kryerjes së shërbimit ushtarak në Elbasan, a i punon si sekretar e zyrës së përmbarimit pranë gjykatës së qarkut të Shkodrës. Pavarësisht nga puna, ai nuk shkëputet asnjëherë nga skena dhe në vitet 35 deri në vitet 39 ai luan në dramat Kahrruga e Humnerës, Fanti i Shpatës, Mojs Golemi e Drevit e Patokut të Fishtës, ku luan së bashku me komikun e njohur shkodran Zeth Hila, si dhe në drama Dy princa për një vash dhe Xholuli. Por tashmë, këto drama luhen në shoqërinë Bogdani e Rozafat, shoqëri që grumbullonin rinin shkodrane për të zhvilluar aktivitetet të ndryshme artistike. Është për të theksuar se një pjesë e mirë e dramave të luajtura në Kolegjin Savarian dhe në shoqërinë Bogdani e Rozafat janë përkthyer apo shkruar nga profesor Hendrik Lacaj, vëllai i Paulinit. Në vitin 1939, ai transferohet më punë në Gjimnazin e Shtetit, sot 28 nëntori, si sekretar dhe për 4 vite rresht shërbeu me devotshmëri pranë këtij institucioni të rëndësishëm për kohën. Ai tani merr pjesë në disa drama ku më kryesoret janë Britaniku, Balaban Pasha dhe Legionarët. Në rolin e kapitenit, e kështu do të mbyllet si pari i skenës përkohësisht, jo vetëm për Paulinin, por për të gjithë ata që merreshin me artë e kulturë. Çlirimi nga okupacioni nazist e gjeti si gjithë të tjerët edhe Paulinin pa punë, por me krijimin e shtëpisë së kulturës më 1945-ën, ai menjëherë u aktivizua me grupin e teatrit diletant të qytetit e menjëherë fillojnë të vihen në skenë dramat, por tashmë ato trajtojnë problemet e kohës, si Baba Falot më 1945-ën në rolin e avokatit, Tradhtari 1946, Jeta e re në Ngënjeshtrat e Pragës, Prefekti. Duhet theksuar se gjatë periudhës 1946 deri më 1949, ai punon sërish si sekretari i zyrës së përmbarimit pranë gjykatës së qarkut Shkodër. E kur në Shkodër po përgatitej të themelohej teatri i profesionist, menjëherë pas atij kombëtar, ai do të thirrë ndër të parët për të përfshirë në listën e aktorëve. Kështu, më 24 nëntor 1949, gazeta Drita regjistrojë në kuadrin e aktorëve profesionist, pasi kalon edhe provimin e testimit emrin e Paulin Lacës. Kudo që punoj u treguaj përpikt, i rregullt dhe i aftë, duke gëzuar simpatinë e nderimin e të gjithë kolegëve e spektatorëve, që për vite me radhe e duar trukitën. E me njëherë, pas 5-6 muajsh më 1950-ën, vihet në skenë drama për mbytja. Duke shfletuar dokumenta që ai i hartoi dhe i ruajti me aq kujdes, vërejmë se janë një seri dramash dhe tragjedish, ku mori pjesë dhe ku dha kontributin e tij Paulini dhe konkretisht tek Tartufi në rolin e Valerit Shtrëngata, berberi i Sevilljes, tirani i Padovës, në të cilat luan role të dorës së parë. Janë vitet 57-58,
ku i jepet orientimin për të luetur më shumë drama me karakter kombëtar. Fillohet me Shtat Shaljanët në rolin e Pashës, Kunora e Nurijes në rolin e Hoxhës, Nora në rolin e Selim Beut, Plaku i Maleve në rolin e Prefektit, Këneta në rolin e Harifus, Zekthi në rolin e Atkardit, Cuca e Maleve në rolin e Don Markut e tjerë, për të ardhur tek drama e fundit Ora e Historisë në vitin 1972. Janë rreth 100 drama të luajtura që kur dori për herë të parë në skenë, e derisa sëmundja nuk e lejoi të vazhdonte më. Paulini ishte i thjesht, gjithnjë kërkues nga vetja, i heshtur e për herë modest, i lënë në hije, kur nuk i dha atë që e meritonte. Është interesant edhe një fakt që pas viteve 57-58, ati gjithnjë i dha role negative, të jetë vallër asësi. Nuk e teprojmë po të themi një detaj të vogël nga role e tij negative. Luaj drama Votra e Huj dhe Paulini kishte rolin e një personi që bënte propagandë pro-perëndimore dhe që donte të arratisi. Pas disa ditësh rastësisht takoni shkruetarin e degës së punëve të brendshme të Shkodrës, Feqor Shehun, dhe i thotë: "Paulin, të lumt për rolin, më ke pëlqy se ndjen me të vërtet atë, se po të jetë tamam e vërtet, do të kishim futur brenda." Ai nuk ju nda asnjëherë punës, krahas saj, merret edhe me një punë tjetër që askush nuk e detyroi ta bënte. Që kur filloi punën teatri profesionist e deri sa nuk e lejoi sëmundja, ai mblodhi materiale, dokumenta, panfleta, të dhëna për çdo shfaqje dhe i sistemoi ato në një arkiv që sot me të drejtë quhet Arkivi i Paulinit. Të gjitha shfaqjet janë të pasqyruara me të gjithë dokumentacionin për katës, biles me foto e deri me incizime. Ku çdo njeri që do të bëj historikun e teatrit me gjeni, do t'a falenderonte e do të përulej para kësaj pune kolosale.